ju sapo keni përfunduar gjerimet bashkë me një staf nga Italia, gjerimet e një dokumentari cili bën fjalë për martirët e kishës katolike në Shqipëri. Që është ky dokumentar, në çfarë bazash ju keni punuar edhe me regjisorin e famshëm Umberto Rondi, si ka qenë puna me këtë regjisor dhe ç'është ky dokumentar me pak fjalë? Më radhë parë faleminderit për ftesën, si që tha dhe ti, unë kam pas nderin me shoqënoni trup televizive të televizionit italian TV 2000 që i përket konferencës gjithëpërshënorëve të Italisë. Në fakt, racio e këti dokumentari kishtë dëvante me njoft opinionin përëndimor me qka ka nëllë në vendet e linjes. Në është pjesë e një cikli dokumentarës që kanë fillu të realizohen në vendet e ishë bloku qëvetik, të fillu të Polonia, Papës, Vojtila, Romania, Ukrajina o disa republikat e pashkimit sovjetik. Në fakt, gjatë për jullës gave dy javore, që onë kam shoqënu këtë konsultu trupën televizive italiane, kam pas mundësi me mlelë ndëshmi, jo vetëm nga ato pak të mjetum që kanë metë, por edhe nga popull i thjeshtë, sepse në fund-fundit dokumentari mas kalë një farë qëllimit që të stimulojnë reflektimin të një opinion publik për një morë që nuk kishte pas një farë familiaritetit me atë që ka kanol bashkë afër tyne, sepse në përëndim si që dim e komunizmi për fajle edhe për shkak të prezencës e malë të partive komuniste ishte pa me shumë simpati, me madhje edhe madhurim. Ishte muri i Berlinit që një farë mënyrët kishe fillu me plasarit ato siguri utopike që kishin një pjesë e malë e opinionit botënor. Në rrasin shqiptar... Po pikrisht kjo nga intereson. Në rrasin shqiptar që është një rrasin sui generis, kam vure që vetë regjizori Umberto Rondi edhe trupa televizive që e shoqënonte, kam met e shokume dhe e shtangon nga përmasa diabolike e përsekutimit cilë tja është në nështëru komuniteti katolik edhe kleri katolik. Ku është përqëndru konkretisht gjërimet? Gjërimet janë përqëndru sigurisht në kreqenër në përsekutimit katolik që e Shkodra edhe në vendet edhe në vendet ku ka katolik që të shtë janë shprendasë pëse qëllimi ishte me shku edhe me mdjel këto dëshmi. Me gjithat, ajo që nga ka habit në një farë mënyrë tashtë atë që më ka habit edhe mu personalisht, sepse unë me mëllësha që isha mënyrët mjaftushme në djeni mi këtë përmas të përsekutimit, të kërën edhe një farë gazdi krizet e momente, një kriz shpirtnore e cila më ka shtyë dhe me revizionu e to kategorit me cilat ne interpretojmë faktet e ditës edhe faktet e kronikës ose disa mëlli të nërishme. Në këtë rast duhet me shku ma për tej, të më dhanë duhet me gjetë një kriter rëgullus në arsytimin dhe në kuptimin e do me thanë se asaj që shkon për tej të gjitha aty në kategorive që tëri tesh e kanë pa këtë realitet. Një farë mënyrë cilë është rëziko. Rëziko është i negacionizmit, i mohimit, ose i sfumimit në mënyrë të but të asaj përsekutimit, sepse mënohet se kjo shkon konflikt me disa instancët tjera të pashtimit të poplet. Në fakt, nxjerrja e vërtetës, kontekstualizimi i vërtetës, edhe një farë mënyrët ajo forma mentis e nëjkume dhe e ushqime nga e vërteta, ashtu si që thotu njëli, me dë vërtet e liron njëri unë. Sepse, ashtu si që thash edhe zotnive të trupës televizive, në Shqipni, sepse ata u habiqin nga
një bashkjetesh e mirë fetare, harmonia. Nga harmonia dhe nga këto aspekte. Merdi gadi si një më reze, reze që më nëriqoj edhe arsytimit e më ju thash që janë virtytet kristiane të faljes, të pajtimit, të daljes për tej hakmarrive, që arrinë dhe kanë forcën profetike me qarmatos edhe përsekutor më tegër. Dhe sot Shqipnia, Shkodra, e gjitha realitetet e shprehive plurale të Shqipnis, kanë gjetë një farë modus vivendi dhe operandi paqësor pikrisht falë shemullit të aty në njerëzve që u përsekutuan, që falën nërë një anshme, pa për të ndhu bilaritet në këtë kontekst, edhe martirët shqiptarë janë sinteza ma bukur e kësaj falët të cilën ata banë në momentin e vdekjes, sukë Krishtin Kryq. Aja ka arrit qëllimit kë dokumentar dhe kur do të shfaqet, kur do të përfundojnë? Kë dokumentar ashtë ala një kanë tjerë i hapën në proces, sigurisht do të shfaqet mas 2-3 muive, realizusit e të në më thonë që gjithë gjithë po procedon mirë dhe bile, ka një sukses pa diskutu shumë krasi me dokumentarit e tjerë që sukseshme mi vendet e linjes. Pas, do më, vizita paps, ka në i do me thanje për martirët ekskluzivisht? Sigurisht, vizita paps për tej retorikave të inflacionume të medjave që kërkojnë se cili ta instrumentalizojnë si mas një logiket të vogël egoiste të momentit, ka një domethënie absolutisht profetike dhe madje nuk e egzageroj me thanë që rrezikon të superoj vizitën historike të papës Gjon Pali II, i cili ishte i pari që erdhi këtu, edhe vendosi hierarkinë kishtare, edhe inkurajoj, e ngushloj shqiptarët për përsekutimin e rëndë që kishte pësu, po kjo vizit është një homazh jo emotiv, por një homazh i mirë arsytum, i asaj sakrifice sublime që kleri katolik, këj popull fisnik që vetë papa e quyti kështu, ka përballu në rrëveshjet e historisë. Kjo vizit mendoj që nuk duhet absolutisht të përjetohet me kategorit emotive të përjetimi, sepse kjo është në dita që fali Zotë, kjo është festa e vërtit e gjithë shqiptarve dhe katolikin veçanti që duhet përkthehet në një sfit të rinovume për me reagu gjithmonë me virtytet kristiane që janë falja, pajtimi dhe shkumja për tej. Njenjave njërzore të hakmarjes dhe të njenja hakmarje që mund të qarkullojnë në zemrën e njërë juvë të plagosën nga e keqja, virtytet kristiane kanë këtë forcë shëruse. Dhe kjo nuk është thjesht një fideizm fanatik i jemi, por është realiteti konkret që na vërejmë teren në realitetin plural shqiptar. Vendosja e imazheve të martirëve gjatë bulevardit dëshmorët e kombit, ka në ndonjë domethënia, por do me tha, menoj që vendosja i marrë në bulevardin dëshmorët e kombit, kam atje për një do me tha një praktike, sepse shumë vetë në Shqipëni nuk janë të familiarizum me ftyrat e tyne. Nuk kanë informacion? Nuk kanë informacion suficient. Ndoshta të i pa të ftyra që rezatojnë edhe pa që i mirësi, në kush
moshta do ta ketë kuriozitetin, të shkojnë të thellohet me ta, me historinë e tyre, sepse në fakt vizita e papës edhe po të shohim edhe agjendën e mirë të organizuar me kësaj vizite ka pikërisht këtë qëllim që të na zgjoj nga një lloj apatie ekzistenciale. Edhe e shkumja të na shërbejnë tamam simsim me cilin duhet të reflektojmë thellë, e ta përtypim thellë mesazhin e saj, për mos me përsërit të njëjtat gabime, të cilat e të njëjtat faje, kupton? Sepse e keqja ka një forcë aq të madhe, mimetizohet në forma të ndryshme. Sot sfida me cilin Papa sigurisht do të flasë është njeriu autoreferencial, njeriu që mendon se jeton pa Zotin, pa ballogaritë me Zotin, njeriu që harron mesazhin, domthonë qëllimin e ardhjes së tij në jetë. Dhe Papa vjen të na kujtojnë që gjithë njerëzit për te fesë, për te besimit, për te bindjeve politike kanë një eksperiencë përbashkët dhe elementare. Dhe mbi këtë terrenin e njerëzisë ato mund të ndërtojnë paqen e përhershme mes tyre. Sepse njeriu kur harron Zotin, kur harron Krijuesin, është i ekspozuar me degradu në kanibalizëm me të ngjashmërinë e vet. Diçka të fundit, kemi mësuar që ju do keni një rol edhe gjatë kësaj vizitet, një rol madje shumë të rëndësishëm, por dikur pas kuintave. Unë fakt, me që të kam mik të afarës si me kënë të rëfëjt e prifti, që mundet që t'jem komentatori i rritit televiziv rajonë me gazetarin Fabio Zavataro, që do të komentojnë edhe do t'ja në direkt, la direkta rajonë, vizitin e paps në Tiran, nga rajonë që do t'jo shpërndatë edhe gjithë botës. Unë me thanë drejtën, kur më komuniku një mundësi e tjilë, me të edhe vetë i qëditën, sepse 21 vit më parë vizitën e atit shenjt, atëherë ala shumë i ri adoleshent, e kam një në përmjet një radios me bateri dhe porusha delet. Dhe sot në Shqipë, kjo është edhe mërkullia paps, nga një pap në tjetërin, që djelen më shë do ke mundësi që të komunikoj do t'jem pjesë një komunikimit gali planetar me në përmjet rejetit televizive rajonë. A do influencoj Ernesti në këtë media për të vën theksin edhe tek martirët, por sidomos një farë, po them, një farë përzekutimi që ka pasi gjithë populli shqiptar gjatë viteve të komunizmit dhe një dhe sot që kemi arritur në ditë triumfi, mund të thënë. Unë do mundohem në gjitha mënyrat që t'jem vetë vetja dhe të uhiqem nga kriteri i zvërtetës, pa pas absolutisht frikë, do mundohem pa rane joshjen e kësaj retorike sinkretike që më honë në themel të vërtetën, por të respektu absolutisht të vërtetën në proporcionit e saja. Në këtë sens, vizita papës absolutisht, e thashtë dhe ma parë, është një homazh i mirë mendum, i mirë organizum për martirët tanë, për ata që kanë vujtë, edhe ai e ofronë këtë dëshmi të kishës lokale dhe të komunitetit lokal katolik si vlerë e shtume e kishës universale e cila duhet të interpeloj dhe të krenoj e tjetë model jetet jo vetëm për shqiptarët e bindë dhe besimeve tjera, po për botën marë. Martirët
shqiptar i përkasin gjithë botës, i përkasin kishës universale, i përkasin njerëzve vullnet mirë, ashtu si Nën Tereza, katolike e shkupit, shqiptare me gjatë, i përket marë botës, ashtu si vetë, e ka dëshmu njëtën e vetë, ashtu si vetë e ka thanë, edhe kur ka marë qëmimin Nobel në kombet e bashkume. Ernest, falemderit që ishit në Star Plus. Falemderit që prejte që më dha këtë mundësi.